vetëng, pa tjetër që jo që tani duhet, po nuk është dash me i punë tonë në dhe në këtë gjendje sa njerëz me kërku mëshirë nga të hujt, nga tjertë, për me dalë për kësa gjendje ka shtë mirë që në kanë fundos njerëz të papërgjeshëm, njerëz të krimit të organizum, vetëngu, por e tjetë zgjidhja për të pastru këtë ambjent për kësa gjendje për këti krimi për njerëzve që nuk janë njerëz që i shërbejnë atë dhejot, asë kombit, asë gjuhës, asë kulturës, për thjeshtë janë njerëz egoista, që nuk shohin kur gjë më shumë veç vetë vetën. Kjo është një gjendje që deri tash është për me tarë keqë i mi vonu. Vetingu është kërkesa e fundit të qytetarëve dhe shpresa e fundit të shokëve. Megjithëse edhe nuk shpresoj se do të realizohet vetingu, se shpesh ka pas premtime dhe gjitha kanë bërë vetëm si fillim, një fillim i pa realizuar. E ore që kësaj rrëhet nëse këtu, të shamire ndo një vendim, vetingu do t'i pastroj njërës të krimit, njërës që kanë plashkit Kosovën, njërës që janë pasuru më rëna nate, njërës që kanë kalu me dyshim, njërës të familjive që kanë qenë në shqirëbim të bashkëpuntorë të poshtuazve të ndryshum, për kështu më rrëhet. Shika unë po mendoj se shumë po flitet, nuk di sa ka realitet këtë aspekt, po me gjitha të ka diçka, une e shot arsyshme edhe jam para te me bo edhe një nënvërting të ne këto, në mënyrë që të përmbyllën disa qashtë, të dijen njerëzit, janë apo që janë korruptun, a janë hajnë, a janë njerëz serioz, a janë njerëz mirë, atë serë që vërë udhëhesat, po menoj se njerëzit është kuptimi gjonë. Po përta shtetë përthëm për udhëhesat që definohet kjo qashtë një herë për gjithmonë. Edhe mendoj se momenti edhe thonat janë, po, pe shtynë për t'i kanë, jo ke qashtë e matë kruciale, qashtë e matë mëdhoja, jo dialogu me Serbinë, me gjitha te, paralel asoj do të anar me zveti do sene, do qashtë mi definuë, mi pastruë. Po i duhet, që qëtu parti, te që dashë i kemi provuë së po shë, diqka që po mujnë me i qitë në binarë, shtetin, reglat, tanë, gjënë njëni shoqin, po, po shetë, pengesa njënë, i puj pengon njënë i tjetërit, po me pali që një parti, një grup njës e ka me dëvërtet një qëllim shtetëror, një herë për nërës përshirët, po, nuk përshirët. Njënë, një gjdo parti njënë a shohë që të kritikon, po vetë, nuk po vetë pranë shka duhet. Shohë, nuk po vetë pranë shka duhet. Po ka shpresa arinia, a e shkollume në rojnë, situata në rojnë, dëvonë, nuk duhet me ka në besimis qëqë. Pa të edhe si në Kosovë, ashtë edhe në Shqipëri, duhet filloj nga politika. Së cila është e mira e këti procesi? Së pas të mirë? Së të mirë në shëqërisë, që të ndërgjithësat, akon në më shumë.